Lidhen tani me Danielën. Daniela, përshëndetje. Besoj kjo mund të jetë, le ta quajmë lidhjen e fundit për sa i përket zgjedhjeve të 25 prillit apo jo? Po, në fakt, Denis, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka përmbyllur edhe ditën e sotme shpërndarjen e mandateve për të gjithë ato deputetë të cilët do të jenë në legjislaturën e ardhshme në parlament, pra u miratua edhe shpërndarja e mandateve për 140 deputetët e parlamentit të cilët priten pra që të jenë në kuvent në shtatorin e ardhshëm, ndërsa po ashtu pas vendimit të kryeministrit Rama për të mbajtur edhe mandatin e deputetit të Durrësit, pas 8 vitesh deputeti Vlorës, i është dhënë edhe pra le të themi mandati i deputetit pasuese së kryeministrit Rama në listën e kandidatëve për deputet Vlorës, zonja Alma Ramaj, ndërsa mandatin e deputetit për qarkun e Tiranës pasi kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi vendosi që të mbante mandatin e Fierit, do ta mbajë zoti Petrit Vasili, edhe pse është në ndër kandidatët më pak të votuar, pra me rreth 300 vota, zoti Vasili do të jetë në parlamentin e ardhshëm në shtator. Po, mirë, faleminderit Daniela.